Kushti themelor që grupimi politik Bashkimi Përfitore në opozitë ka vendosur për hyrjen ose jo në parlament, pra anullimi i zonës 60, përbën një problem të pasgjithshëm ligjërisht. Por juristë të ndryshëm mendojnë se hapësirat mund të krijohen nëse ka vullnet politik nga të gjitha palët, edhe nëse çështja shkon në gjykatën e Strasburgut. Por kjo e fundit mund të japë një zgjidhje minimalisht pas 3 vjetësh. Një nga juristët dhe njohësit më të mirë të kushtetutës, Ilir Rusmaili, shpjegon për Klan çështjen e mandateve edhe të zonës 60. Unë do thoja shpejt e shpejt që në qovë se kërkohet një numër mandatesh të themi të rikthehen për diskutim, për të ribërë zgjedhje, mundësia ekziston në të gjitha rastet kur kemi persona që janë zgjedhur drejt për drejt. Pra në 100 zona, 100 mandate janë të gjithë të diskutushëm, duke e krijuar hapsirën ligjore. Në që sens, se cili nga këta persona që kontestohen, njëri rast mund t'ja përheqen. Në bas ligjit është e detyrueshme që të zhvillohen zgjedhje në zonën respektive. Rasti i vështirë është rasti i zonës 60. Dhe është realisht i vështirë, sepse rrugët ligjore për kontestimin e mandateve të fituara janë ezauruar në brenda vendit. Do të thënë janë ezauruar deri në gjykatë kushtetuese. Edhe në zonën 60, në qoftë se interesat politike të këtij vendi, interesat e palëve politike përputhen në lidhje me këtë zonë, zgjidhja politike dhe ligjore është aty për aty, e realizushme. Shumë thjesht, janë fituar një numër x mandatesh, për të cilat, me një vendim të organit suprem të parlamentit, konsiderohet që duhet të ribëhet llogaritja. Kjo është gjithë kompromisi. Në Partinë Demokrate, e cila denoncoje e para dhe ndoqi ligjërisht çështjen deri në gjykatën kushtetuese, propozohet një tjetër zgjidhje. Ajo që ne kërkojmë është që majoranca deklarohet që nuk do përdori këtë 84 që e ka siguruar në mënyrë jo fort ndershme, ta quajmë kështu, për të aprovuar këto vendime të rëndësishme që përmenda. Dhe nuk shohim rrugë tjetër. Pra të bëhet një kompromis politik që këto mandatet e zonës 60 të mos janë të vlefshme ose të mos llogariten në vendime të rëndësishme. Pra, për vendime të rëndësishme, për votimet me 84 minimumin e 84 mandatesh, duhet pa tjetër që të negociohet me opozitën, me grupet parlamentare të opozitës në kuvend.